Një marveshje e madhe do të mund të kryen të pun. Kosova dhe Serbia përfunduan marveshjet për qështjet teknike, me gjitha të zbatimi ka qenë i pabarabart. Kështu vlerëson David Phillips, drejtori programit për ndërtimin e paches dhe të drejtave në institutin e studimit të të drejtave të njeriut në Universitetin Kolombia. Si pas ti, situata Kosovë-Sërbi mund të zgjidhët me ndërmjëcim ndërkomtar më efektiv. Diplomacia funksionon më mirë kur Evropa dhe Shëbaaja punojnë bashk, thot Philips, duke dhe një ide se kush duhet qenë përfacu e si bëjës dhe i Shëbaas në ndërmjëcimin e dialogut mes Kosovës dhe Sërbis. Thot se një format i ri mund të nëziste negociatat. Bëje duhet të emroj një peshtë të rëndërkomtare si dërguar i posaqëm dhe jep emrin e Volgan Shable, Ministri i Financave i Gjermanis duke thënë se kanë dikim dhe përvoj negociuese ndërsa duke pasur parasysh për vojen e saj të përgjithshme dhe punën në Balkan. Si sekretare e shtetit Amerikan, kondoliza rajs do të ishte ideale si përfacuese speciale e shëbas në dialogun Kosovë-Sërbi, thot Philips. Ma djendër të tjera thot se dialogun nuk mund të jeti hapur. Kërkon që ndërmjëcuesi të caktojnë afatin prej 18 muajsh. Tregom se shtetet e bashkuara kanë interes, për të ndërmjetësuar një marveshje ndërmjet Kosovës dhe Sërbis. Thot se Kosova është në e frontit të luftës së re tëftot të Rusis me përëndimin. Në shkrymin e ti e detaj e dhe tregon veprimet të Rusis. Në raport me Kosovën, Philips thot se mohimi i liberalizimit të vizave për qëtetarët e Kosovës i ka bërë ata të zhgënjehen me përëndimin. Islami thotë së është në rritje në Kosovë dhe përmenë se si Kosovarët i ambashkuar i sisit. Tregon se me financim nga Turqia, gjamija më e madhe në Balkan është planifikuar për Prishtinë në krejtë qytetin e Kosovës. E sërbija si pas ti është stigmatizuar nga praktikat e saj, gjenocidiale gjatë vitëve 1990. Ajo mbetet një shtetit dështuar në kufirin, i kapur në mes të historisë së saj të erët, aspiratave evropiane dhe ndikimit të poshtër të rusisë, thot Philips. Vlerëson se Serbia është bërë një qender për krimin organizuar dhe të gjithalojët e trafikimit. Përmend veriun e Kosovës, si pas ti drejtojt nga një band kriminale në kontrolin e Beogradit,